Sot, Fjalimin e nisi me agresionin në Banjsk për ta bitisur me politikën kosovare, kritikat nga Prishtina për të. Për krejt këto tema, Kryeministri Shqiptar Edi Rama foli jo më pak se 1 orë 30 minuta, kur u deklarua në seancën që tem kishte rezolutën e propozuar nga opozita për sulmin terrorist në fshatin e Zveçanit. Për iniciatorin e saj, sa po mori fjallën, ky pati një pyetje. Vënda antari NATO-s, ka ambasadorët e vetë në të gjithë organizmat e politikës ndërkombëtare. Kujt ja drejton një rezolut si ajo që ne u propozua? Duke folur për verjun e shtetit vllazëror, ai e përsëriti se atë e karakterizon me shprehjen toke askujt. Deklarata e rithën ishte shkas që në adresë të tij të shkojnë kritika të shumta nga Kosova, qeverinë së cilës e kritikoi për çasje në dialog. Andaj kryeministri shqiptar komentoi edhe atë çka shkruhet e thuhet për të. Bjeni fort daullave, burive dhe tastiera e për luftuar me Ramovicin. Më shumë me Ramovicin bile se sa me vetë Vučićin. Veten si kur e harroj, kur përmendi se akuzat të tila ju drejtuan edhe ish presidentit Kosovar Hashim Thaçi. Për video që i quajti propagand, ku ky fundit e ish pushtetar tjerë si ish kryeministri Ramush Haradina ju paraqitën, Rama u tregua i ashpër. Ramush i shfaqej duke trokitur gotat në një koktej me përfaqësues dhe lizës serbe, dhe bëj cop nga trollsat e trushplarjes kinse patriotike. Bile, kur foli për caqet e akuzave, ndërto tha se mund të kishte qenë edhe ai që njihet si presidenti historik i Kosovës. Dhe me vetë shqyrë që iku Ibrahim Rugova nga kjo botë, pa parë dhe ndonjë video propagandistike për tradhtinë e tij. Pas shumë kundërshtimesh, rezoluta arriti të miratohet me votat e 101 deputetëve.